Po s'lyj bre kjo të unë ke i bën vetë. Pse vetë jam e zoja. Ja la s'guxo kurrë ma prish. Guxo s'do mu bo. Po çka thonë, nëse s'ka xhelozi, s'ka dashni. Mu mu morr atje, po. Kurrë s'e kisha nejt. Pse? Ja, bre, po s'kisha mujt me nejt, me thonë tja unë t'i bona letër, unë t'i bona letër, ma hongër shpirtin, a. Se me qef më ka marrë. Po kalon. Mirë. Me shnet? Mirë. Me nusa? Me plakën. Me plakën. Që jo valla jo veç pleq s'ka këtë. Ha? Pasha zotin e madh, të ri. Po, po. Si, si, si mu pa martu sot po m'doket. Ah, po, para një 30. Para 30-ve? Po. Valla, s'po shef që ka shumë vjet që keni martesë, pasha zotin. Po, po, e gore. Valla, jo. A di pse? Pse? Se unë i ri dokna shumë. Po edhe jo e re po doket. Po. Ja, unë i Po, po. Jo, plak. A po ma ki po të mon mirë, ky e... Pa i diçka është ashtu. A ja prish qefin a herë? Kuna? Nuses. Una? Po. Po si ja di qefet kësa unë? Ja din qefet. Nuk ja di, jo. Nuk ja din. Jo, valla. Kur lyp për shembull ose ka qef naj sen, a ja prish qefin. Po s'lyj bre kjo të unë ke i bën vetë. Vetë i bën. Po. Mashallah, pse vetë? Pse vetë jam e zoja. Je zoja. Aj po. Ja la s'guxo kurrë ma prish. S'guxo s'do mu bo. Mo mëre qysh. Po pasha besën. Tash, a pe bjen që kjo tash po të më të kishë në pak ma burra qysh? Ja la po. Ja, ja. Po ja për këto për grave. Shumë i bo burra se grave. Pse grave? Ja, po. A duhet për shembull mi urdhnu gratë? Po jo, bre, për shembull me pse po shkoni me idhnime me thënë për shka? Ne kemi me dialog. Me dialog. Cili po në shumë ma shumë tregon? Unë. Ti. Po. Pse jo ti? Pse s'po bre me lëshu pe. Unë pe edhe se plaki veten. Po do të në shumë edhe pse plaku Kjo po do me thonë, kjo ja di hallin vetit. Ta pas ka tutën me një fjalë. Jo, bre tutën, jo, po respektin. Ja, respektin. Respektin. Ta që as nuk ja prish qefin, as nuk guxon me ta prish qefin. Ja, mu s'ma prish. S'ta prish. Mu s'ma prish. Tregom, a, a të bën nervoz shpesh? Kjo? Ja, s'më bën nervoz. Jo, vallaj. E, ti këto e bën nervoz. Po. Po. Gjithë. Pse pe bën nervoz ti këto, vëlla? Unë jo bëhet vetë. E pse bëhesh nuk se vetë nervoz? Që s'di. A është xheloze? Kjo? Jo. S'ka xhelozia. E tash. Jo, bro. Ja po kallzon ky drejt ja ti. A? Po çka thonë, nëse s'ka xhelozi, s'ka dashni. A, a e tepron me xhelozi se zakonisht. Jo, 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 jo. Jo valla, jo, jo, ja s'e marr vesh. E mon xhelozin po diqysh tinzat na e kallzon, jo përpara. Jo përpara. Jo, jo. Jo guxo kallzo përpara atë. Jo, s'e marr vesh unë. S'e marr vesh. A ni që ka xhelozi, po kështu si ja. Po tash është shumë vonë për xhelozi. Se kena fëmijë të mëdhaj, të martun. Mashallah, ju rujt zoti. Tregom a jeni martu vetë a me mësit. Vëllai vet. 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 Shumë njoftu të kallzoni. Ej, kena harru. Nuk shumë çift pozitiv. A di qysh, kemi harru shumë më herët. Pse më herët? Pse martu ve? Pse martu ve ka qiri jo burra deshe veç me martu, hajt apo Po e qashi, i ri. Neve sa jemi njoft na, ha. Sa vjet i ki pas kur jeni martu? Ja, unë jam në konë plak kur u martu. 24 vjet i kom pas. Ti sa i ki pas mëse? Unë 21 hala pa i ba. Po s'ka këtë konë edhe shumë të rinë, e kishin konë në 20. Nese, po dhe, po qashtu pi bje me thonë tashti. A jetoni këtu, jetoni jashtë? Jashtë. Jashtë, cilin vend? Mannheim. Ah, va, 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 va. Pse shkut në gurbet, kallzom? E, qashtu ke koha me ikë. A e more TikTok-i ty? Jo, valla. Ky mua. Te more. Te kishem, kish marrë kjo ty, a të kish për me letra të herë? Mu mu morr atje, Po. kurrë s'e kisha nejt. Pse? Ja, bre, po s'kisha mujt me nejt, me thonë tja unë t'i bona letra, unë t'i bona letra, me ma hongër shpirtin, a. Ja, s'kisha mujt me rrua. A ti ka përmen a herë këtë nuse? Jo hiq. Jo. Se me qef më ka marrë. Me qef. Po. A keni bu dasëm të madhe? Në luftë jena martu çfarë dash me kërsishin, galinovat kërsishin, tenkat qëtu, sa që mu ishin. Pas ka pru që s'pas ka bu dasëm. 98, 99, për vit ri. Qatë herë, do më thonë. Qatë herë jena martu. Tregom, cila ke arsye që vendosët me marrë rrugën për gurbet? Arsyeja u konë pa lidhje. Na lypshin atëherë ushtar, las na lypshin po hajt me dal jashtë. Dolëm jashtë, na metëm atje, me i mytë që po kthehemi, po kthehemi. Si na ditë që është në Preshni kthehemi na. Kur doni mu kthy tash? Vallai, nuk na shkon, nuk na shkon larg. A kur del pension? pension. Jo, edhe para pensionit. A di shkallë do të di shumë sa më shpejt këtu. Po këtu bu më mirë. Ju rujt Zoti ja vëlla shnetën. Faleminderit shumë. E kofshit bashkë të njëjtën. Faleminderit. Tasha. Kaloni mirë e mos e lodhni. Për të mirë inshallah. Respekt. Zoti ju rujt. A keni mendu nëherë mu rikthy në vendin e ju? Zor është. Pse po të që zor? Po jena adaptu ma, do me thonë, me jetën atjeshme. Puna e paga? Paga, po edhe fëmi kena. Tregoni pak sa është paga minimale në Gjermani? 1500, 1600. E këto e din sa është? Jo, këtu është pak, vallaj, shumë. Atje punojmë, këtu harxhojmë. S'ki nevojë me prit kurrë, do më thonë, prej burrit, do më thonë, krah burrit kurrë nuk kshyri sen. Ku jetoni jashtë? Në Gjermani. Sa kohë në Gjermani? Që 26 vjet. E si shku, tregona pak. Sa, shku, si shku? Prej lufte. A keni mendu njëherë m'u rikthy në vendin e ju? Zor është. Pse po të që zor? Po jena adaptu ma, do me thonë, me jetën atjeshme. A kishit mujtë edhe këto me bo, qërë, tash jetën e Gjermanisë se nuk e kene. Po a kishit mujtë? A keni mendu apo hiç? Jo, valla, s'i kom menue. Pse? A është ndoshta puna e paga që i kemi këto? Paga, po edhe fëmi kena, do me thonë fëmija. As fëmija s'e nuk ja. A tregoni pak sa është paga minimale në Gjermani? Ma e vogla. Po, Ma e pakta. Das kleinste, das niedrigste, 1500, 1600. E këto e din sa është? Jo, këtu është pak, vallaj, shumë. Tregona pak cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur në jetë? Që e në martu. Cili lëshoni pe ma shumë? Ky. Po xheloz cili është më shumë? Valla, asë njëni si jemi xheloz. E tregona cila është dhurata më e bukur që ta ka bo? Valla, dhurata kam shumë. Ja. Ose të na thuaj, të na thuaj një dhuratë që ta ka bo. Kja mu? Ka shumë tash, se di cilat me gjej. Të dy A dina një. mendon që duhet me qenë fana materialista? E këqyra ka, a t'i bën dhurata, a ka Jo. kerr, a ka punë të mirë? Jo. Do me thonë mu kjo s'më doket kur gjanë, se çdo send bëhet. Me punën vetë, do me thonë nëse punon e ban, ama s'ki nevojë me prit kur, do me thonë prej burrit apo prej... Sepse në kohën e sotit ka që as nuk punojnë as kurrgjë, gjithçka në krah të burrit. Jo. Po, në krah të burrit. Do me thonë krah të burrit kur nuk kshyri send. A mendon që femra edhe duhet me mbajt veten edhe kur të martohet? Normal. Normal që duhet me mbajt veten, femna duhet gjithë me mbajt veten. Gjithmonë. Gjithë, Martu së martu duhet me mbajt. gjithë valloj duhet me mbajt veten. E qysh e bune ti për veti tregona? Çka të pëlqen, çka pat kjo? Të veçantë. Flok dredha. Ka qërrela. E ti? Si ja zet. Qysh më i A ke harru krejt? Ti, ku më harru valloj se është kohë e gjatë. 18 vjet. E re. E re Mendon jam. që e re. E re jam konë po, amo gabim do me thonë, pishman nuk jam. E çka mendon për këto që 18 vjet, 17, 16 hynë lidhje, bojnë fëmijë mandej ndahen? A mendon që po që?